ne tash si popull nuk mund të them që s'kena lidhje me ndërtimtari, sepse eksporti kryesor i njerëzve tonë është ndërtimtar. Po. Me shkollë, pa shkollë, me zanate të ndryshëm, do të thotë edhe ne si popull e kena këtë kulturë. Që i takojnë shumë njerëz ndërtimit. Shumë njerëz ndërtimit, po edhe historikisht, edhe ne tash duhet tash me qenë real me përmend edhe institucionet historike fetare, katedralet që jenë tash jo ortodokse, katolike, muslimane, objekte që ndërtu prej dorës njerëzve këtu. Nuk kanë ardhur mjeshtër prej dika tjetër. Edhe ajo mënyrë e vendit që ndërton. Do të thotë vrehet edhe kultura. Por çka na ka munguar ndoshta në histori neve shënimi. Se mi mbajt shënime. Edhe Leonardo da Vinci që përmendi, ka qenë person i cili ka marrë shënime. Sot për shembull nëse shkoni në Milano, ekzistojnë ekspozita konstante që vazhdojnë librat e tij mu studiu. Sepse atëherë ai ka menduar jo vetëm për strukturën, po ai dashur me mendu edhe mjetet transportuese, hapjen e grupës ndërtimore, mbajtjen e skeleve, çdo detaj që ka mundsuar me realizu. Domethënë nuk është që për shembull arkitekt po flasim, ka thonë unë e di vetëm mi bëj vizatimin. Është dashur me mendu për shumë procese, por kanë mbet librat, kanë mbet shënimet. E tash historikisht ne kena pas problemet gjithmonë, edhe vetë s'kemi mbajt shënime, po edhe ne kanë dëmtu. Shënimet tona historike s'dihet sakt ku janë, tek janë në Turqia, në Vatikan. Dikush e ka në bonë më shëfta. Dikush e ka. Po na duhet të vazhdojmë me punu.